Procesi ka qenë i mangët dhe ka qenë një proces jo në përputhje me dispozitat urdhëruese të kodit zgjedhor për sa i përket procesit vlerësimit të votave, duke bërë kështu të munduar një deformim dhe një shformim të rezultatit. Një pjesë e mirë e shkeljeve dhe masa kryesore e shkeljes që ka ndodhur në këtë zonë zgjedhore lidhet atë me çfarë ka ndodhur në qendrën përkatëse të JVP-s së bashkisë Rogozhin. Kjo qendër proces në numërimit ishte qendra e fundit e cila është hapur dhe është numëruar. Kur është hapur dhe numëruar kjo qendër, kandidati Shkëlqim Hoxha, kandidati i mbështetur nga ana e subjektit ton zgjedhor, rezultonte fitues me indiferencë për 57 vota me kandidatin Edison Memolla dhe është vetëm rezultati i kësaj qendre e cila e ka përmbysur rezultatin duke krijuar edhe diferencën prej 30 votash. Në këtë institucion të vojtës dënimit, ku është dhënë mundësia personave të cilët nuk kanë të drejtë të votojnë në bazë të dispozitave urdhëruese të ligjit, persona të cilët nuk kanë vendbanimin në këtë zonë zgjedhore, dhe nga të gjithë shtetasit të cilët vuarin dënimin në këtë qendër dhe që ju është lejuar pjesës më të madhe të tyre nëpërmjet paraqitjes tyre në listën përfundimtare të zgjedhësve për sa i përket kësaj qendre. Vetëm 2 prej gjithë shtetasve që kanë votuar ose më saktë që mbaheshin, por edhe që u është garantuar drejtë e votës në këtë qendër votimi, kanë qenë shtetas cilët vendbanimin e tyre e kishin bashkia Rogozhin. A mundet që një qendër votimi, burg, pra të dënuar me burgim, të përcaktojnë fatin e qeverisjes për 4 vitet e ardhshme të një qyteti, a përfitojnë të burgosurit të drejtën e arsimit nga pushteti vendor? Jo. A përfitojnë të burgosurit të drejtën për të pasur një shkollë? Jo. Për çfarë kanë kontribut këta të burgosu që në një moment të caktuar të jetës së tyre mundet dhe duhet të përcaktojnë fatin e një qytet? Është zhvilluar një votim në një institucion që është në kundërshtim me kodin civil, në kundërshtim me analizën detajuar edhe me praktikën e rregullimit të regjistrimit të tyre, pra jo vendbanim, vendqëndrim, konstatojmë pavlefshmërinë absolute sepse janë nxjerrë në kundërshtim me një dispozit urdhëruese të ligjit, cënon rendin kushtetues sepse prish parimin e hierarkisë juridike, do të jetë heqja e kësaj qendre votimi ose duke rezervuar atë 6 për një çdo rast konkret. Këta 6 banor, 2 plus 4, nuk ndikojnë rezultat përsa ko diferenca pak të qendrë votimi është 57 vota në favor të kandidatit.